Një gjë, ju thatë folët për produktin, dhe në fakt, turizmi është një industri, duhet kuptuar nga i gjithë sektori si një industri. Nëse nuk kuptohet si i tillë, turizmi në Shqipëri do të ketë edhe një kurë bëritse disa vjeqare, pak vjeqare, dhe pastaj është destinuar të vdes. Pse? Sepse çdo industri ka një produkt, dhe ky produkt nuk mund të rri stabil, sepse ka kuriozitetin brenda turizmi. Pra, në qoftë se këtë produkti nuk e diversifikon, nuk e ndryshon, nuk e ri, nuk e pasuron, je i destinuar të vdesësh. Dhe në këtë mënyrë unë shikoj për shembull vin nga Dardha, dhe në Dardh kishte asgjë. Kishte reçel italie, gjalp hollande, dhe për çfarë të shkojë në Dardh sot? Ndërkohë që investimet janë bërë gjitha, pra qartë. Duhet le të themi që të përpiqemi që edhe atë që na i ka dhënë Zoti të ta pasurojmë me atë që kemi kulinarin. Por dhe që investua, se Dardha nga skuri është investuar me gjithë shka. Qartë, kulinarin. Ka dhe kishë që ishte e mbyllur, ka dhe muze që ishte e mbyllur, për të shtunë të djerë, pra gjithë shka që ishte investuar, ishte e pashfetzuar, jo në funksion dhe këshu destinacionit jesë.